Capítulo 4, da paragrafo 9. Timoteo, de capítulo 4, paragrafo 9. Përpiqu të vish shpejt tek unë, sepse dema me la, sepse deshi këtë botë dhe iku në Thesalonike. Kreshnenci në Galati, Titi në Dalmaci. Me mua është vetëm Luka. Merë Markun dhe sile me vete, sepse e kam shumë të dobishëm për shërbes. Titikun e dërgova në Efes. Kur të vish, sil mantelin që lash në Troad, pran karpit dhe librat, sidomos pergamentat. Aleksandri Remtari me bëri shumë të këqia, Zoti ja shpagoft si pas veprave të ti. Ruaju edhe ti prej ti, sepse ka qenë kundërshtari madh i fjalve tona. Në mbrojtën time të parë në gjyqë, askush nuk qe me mua, por të gjithë me lanë. Kjo të mos u numërohet për faj, por Zoti me ndenjë pranë dhe me dha fuqi që me anën time predikimi ungjillit të kryhej plotësisht dhe ta dëgjonin të gjithë jo hebrejt dhe unë shpëtova nga goja e Luanit. Edhe Zoti do të me shpëtojë nga çdo vepre keqe dhe do të me ruaj për mbretërinë e tij qiellore. Lavdi atij në shekuj të shekujve. Amen. Të fala Priskiles dhe Akuiles dhe shtëpisë Onesiforit. E rasti mbeti në Korint, por trofimin e lash të sëmur në Milet. Përpiqu të vish përpara Dimrit, të përshëndetin Eubuli, Pedunti, Lini, Klaudia dhe të gjithë vëllezrit. Zoti Jezu Krisht qoftë me frymën tënde, hiri qoftë me ju. Amen. Letra e fundit e apostullit Paul e shkruajtur nga burgu tek i cili dënohet dhe dënimi i tij është i sigurt sepse ja ka shfaqur Perëndia. Perëndia ja zbuloi duke thënë se koha e largimit të tij arriti dhe se për pak kohë ka për të takuar Zotin e tij. Nuk ka frikën e vdekjes, por në të kundërtën ai vetë thotë se është shumë më mirë të jem atje me Zotin tim, por më e nevojshme për ju është që të jem këtu. Por tani koha e largimit të tij pra arriti dhe tani më nuk ka gjë tjetër përveç se të dëshmoj se betejën e mirë e bëri dhe se arrita në fund të saj, të kësaj betejet, sepse është e shkruajtur se në qoftë se dikush nuk lufton në mënyrë të ligjshme, nuk do të kurorëzohet. Unë pra dëshmon apostulli Paul duke thënë se luftova në mënyrë të ligjshme, arrita në fund të kësaj betejet. Gjithë se cili ka betejen e ti, sikur se gjithë se cili ka dhe rrugën e ti. Për këtë arsye, vazhdon dhe thotë se rrugën time e mbarova dhe pavarësisht nga sa përjetova, besimin tim e mirë mbajta. Dhe tani, në atë që ai shpreson me gëzim shikon dhe është se duke ikur, shkon për të takuar Zotin e ti, Jezu Krishtin, atje në parajs, bashkë me të gjithë të shenjtët të tjerë dhe dhe të presë edhe ai bashkë me të gjithë të shenjtët për ringjalljen e të vdekurve, sikur se dhe thot simboli i besimit, se pres ringjalljen e të vdekurve je dhe jetën e përjetshme. Këtë pra pret dhe që shikon është kurora e drejtësisë ku gjykatësi i drejtë, ku nuk është tjetër përveç se Jezu Krishti, do t'ja jap këtë kuror dhe jo vetëm mua thot, por të gjithëve atyre që do të shpërblehen si pas veprave të tyre me këtë trup këtu në tokë. Pra, ekziston njeriu i cili ka thirrur emrin e Krishtit, ati Perëndie ka rilindur, i ka ndërruar jetën dhe ka shkruajtur emrin e tij në librin e jetës të përjetshme dhe pret ringjalljen e të vdekurve. Por ekziston nga ana tjetër edhe njeriu i cili ka punuar me të gjithë forcën e shpirtit të tij, ka punuar në veprën që Zoti e ka përcaktuar në mënyrë që të hi i pasur në mbretërinë e qiellit. Veçanarisht në këto ditët e fundit, gjërat janë akoma më të vështira, sepse për ditët e fundit, na siguron fjala Perëndis duke na thënë se do të vinë kohra të këqija.
Dhe përse kjo? Sepse njerëzit do të jenë mosbesues dhe mosbesimi i tyre do të nga mosbesimi i tyre do të vinë të gjitha të këqijat dhe tek çdo njeri veçanërisht, por edhe në të gjithë njerëzimin. Dhe si rezultat këtë gjë do ta përcaktoj Perëndia, se jo vetëm se do të bëhet, por edhe do t'i ndaj ose t'i veqoj njerëzit nga njerëz që besojnë në ato që nuk besojnë. Por, vëllezër dhe motrat e dashur, është e shkruetur dhe shkrimi nuk mund të hidhet poshtë, se mali i shtëpisë të Zotit do të lartësohet mbi të gjitha malet e tjera. Dhe ndërsa do të vinë ditë të këqija si një tsunam që drejtohet nga të gjitha drejtimet, nga çdo njeri, tek çdo familje dhe tek çdo komb, për shkatërrim këtë tsunam, sikurse dhe është e tmerrshme ta mendoje ku njeriu këtu është i dobët që të ndeshet me problemet të cilat vijnë, të cilat janë e përsërisë një herë tjetër, janë personale, janë këto probleme familjare, janë shoqërore, janë kombëtare, janë politike, janë ekonomike. Çdo lloj natyre problemit, pra, ku jo vetëm që e bën njeriu ta humbë shpresën, por mundësisht edhe shkatërrojnë njeriu të gjitha këto probleme. Shkatërrim i plot, shkatërrim i trupit, i shpirtit dhe i frymës. Dhe kjo gjithnjë do të vazhdoj, nuk mund të ndreqë as kërkush, sepse Zoti jo Jezu Krisht, që të heqë gjdo shpresë që të ndreqën gjerat, thotë se kohrat e këqia do të vinë, sikur se mundjet e dhimbjet me falnit të gruas që shkon për lindje. Kur të arri koha që të lindë gruaja, dhimbjet janë gjithnjë dhe më të shpeshta dhe gjithnjë dhe më të forta. Derisa dhe të padurueshme, përfundimisht, derisa të lindë fëmijë, atëherë kur të lindë fëmija, atëherë çlirohet gruaja. Dhe për ne, lindja e fëmijës është rrëmbimi i kishës, kur të na marrë Jezu Krishti në ajër. Por deri atëherë, deri në rrëmbimin e kishës, ekzistojnë dy gjendje. Nga njëra anë e përsëris se thot se mali i shtëpisë të Zotit do të lartohet mbi malet e tjera. Dhe mali i shtëpisë të Zotit është kisha e Jezu Krishtit. Dhe të gjithat e tjera do të bijen. Çdo vlerë, çdo gjë rëndësishme, politike, fetare, çdo gjë që ka vlerë do të bjerë, do të shëmbet. Dhe vetëm që mbetet do të jetë kisha e vërtet e Jezu Krishtit. Dhe kisha e vërtet e Jezu Krishtit është ajo, sikur se thot fjala e Perëndis, që i ngjan nënës të saj, që është kisha e para apostolike. Dhe vendimi që kemi marrë është që imitues të mit, sikur se thot apostolli Paul, bëhen imitues të mit, sikur se un jam imitues i Krishtit. Por ka edhe state në jetën frymërore të njerëzit. Ka njerëz që është në majtë e malit. Dhe cilat janë karakteristikat e atij njeriu që është në majtë e malit? Ka me këmbgulje studimin e fjalës së Perëndis, për shembull. Sepse thotë fjala e Perëndis, këto studio, në këto qëndro, dhe atëherë përparimi ju do të jetë i dukshëm tek të gjithë njerëzit. Cili përparim? Sigurisht bazë është përparimi ytë frëmëror, por edhe nga të gjitha aspektet e jetës ka përparim. Nëse studiojmë fjallën e Perëndis me program, me këmgullje, duke u bindur në te, jo që ta mësojmë, që të nashtohet dituria, por që ta bëjmë, ta vëjmë në jetë. Sikur se thotë fjalla e Perëndis, se gëzim më të madh nuk kam, përveç se të shoh bitë e mi, e thot vetë Jezu Krishti nëpërmjet fjalës të tij, jo që të kenë vetëm të vërtetën, por edhe të ecin në të vërtetën. E para pra është studimi i fjalës së Perëndis. Për çdo ditë, me orar, me këmbgulje, studim i fjalës së Perëndis, në mënyrë që nëpërmjet bërjes të fjalës së Perëndis, jo dëgjuese, lexojmë dhe harrojmë, Zoti të gjejë rastin kështu që të lartësoj, jo për të lavdëruar, por për të përdorur për shpëtimin e njerëzve që të kenë jetën.
Karakteristika e dytë, bazë, është lutja personale dhe lutja familjare. Në qoftë se njeriu nuk ka lutjen në dhëmzën e tij të lutjes, dhe mundësisht lutjen nëpërmjet frymës të shenjtë në mënyrë që të ndërtoj veten e tij, por edhe lutjen familjare, atëherë ai njeri nuk do të mund të ecë, sepse nuk ka forcë. Ku do ta marrim forcën vallë? Do ta marrim në lutje forcën. Forcën e frymës të shenjtë. Dhe në fund e treta gjë e bazë është jeta jonë në kishë. Në kishë të jemi shtylla. Dhe kush është shtylla në kishë? Shtylla në kishë është ai që nuk mungon kurrë. Më kujtohet një herë predikoja këtu dhe pak përpara më thot Zoti se ai është shtyllë në kishë. U habita dhe pash majtas dhe djathas dhe prita të gjej dikënd të njohur ndo një vla të vjetër dhe nuk pash askën. Dhe thash o Zot kush është? Dhe më thot Zoti është ky vëlla sepse ky kur nuk mungon nga vendi i tij dhe e pash dhe këtë do ta bëj shtyllë dhe nuk do të dal kur jashtë. Kur një njeri pra këto tre gjëra pra është në maj të malit, aty është i sigurt. Sepse çfarëdo që të bëhet është në malin e shtëpisë të Zotit, i cili lartësohet. Nëse i mungon studimi i fjalës së Perëndis, atëherë është në mes të malit të lartësisë. Ka rastin të ngjitet akoma më lart, por gjithashtu rrezikohet që të bjerë me poshtë dhe ta marë tsunami. Por në qoftë se ka vetën jetën në kishë dhe nuk ka lutje personale dhe studim personal, atëherë nuk shpëton dot. Vëllezër dhe motra, gjërat janë shumë serioze. Futemi në gjendje kritike. Që tani, u a thashë dhe radhën tjetër, planeti Toka deri me 2 gusht ushqen njerëzimin. Do me thënë pak më te përse 7 muaj. Kurse 5 muaj të tjert nuk e ka mundësin Toka të ushqej njerëzimin. Dhe nuk është problemi se nuk mundet Toka të ushqej njerëzimin sepse janë shtuar njerëzimin, por sepse Toka po shkatërrohet, po shkretohet, kohë mbetet. Është e nevojshme që të jemi në majtë të malit të Zotit, vëllezër dhe motra. Shumë e nevojshme. Sikur se thot apostolli Paul. Por thot dhe diçka që ka diçka të veçantë ose një kuptim të veçantë. Nuk do t'i jap kurorën e drejtësisë Zoti vetëm mua thot, por do t'i japë gjithë secilit që ka dashur atë ditë ardhjen e Zotit të rëmbej kishën e ti. Pra, dhe kush është ai që don rëmbimin ose ardhjen e Zotit, është ai që don Krishtin dhe që don shpet të takoj, shpet të shoh. Ai njeri, vëllezër dhe motër të dashur, përmbush urdhrin bazë të Perëndis që thot të duash Zotin tënd, Perëndin tënd, me gjithë mendjen tënde, zemrën tënde, forcën tënde, dhe frymën tënde. Sepse kush është ai që më don mua? Është ai që ka urdhrat e mi dhe i ruan. Dhe kush i ruan këto? Është ai që studion. Ai që ka forcën që t'i ruaj në lutje. Kjo është jeta jon, ose e tillë duhet të jetë jeta jon në këto ditët e fundit, nëse duam të shohim përparimin ton personal, përparimin ton familjar, por edhe përparimin ton të gjithë kishës. Nuk kemi rrugë tjetër. Dhe një është rruga që quhet Jezu Krishti. Unë jam udha e vërteta dhe jeta. Është shumë rëndësishme pra që të duam Krishtin. Dhe përsërisim, kush ka urdhrat e mia dhe që i ruan ato, ai është ai që më don mua. Kush ka urdhrat e mi është ai që studion dhe që i shfaqet fjala e Perëndis. Dhe që i ruan ato është ai që përmbushet me frymën e shenjtë të marr forcë dhe të bëhet bërës i fjalës dhe jo harraç. Ekziston nga ana tjetra, thot, dema me la sepse deshi këtë botë dhe iku në Selanik.
është shumë kritike se këdon. Dhe kjo përcakton gjithçka në jetën tonë, pra këdon. Nëse unë dua gruan time, është e sigurt se ka bekim familja jonë. Gjithashtu edhe për gruan, nëse më dën mua, ka bekim familja. Nëse unë dua komshin, atëherë shtëpia u shkatrua. Vallë këdon. Nëse don botën, do ta braktisësh Krishtin. Nuk ngjajnë këto të dy. Nëse i don vëllezrit e tu, sepse urdhri i parë, ku është ngjashëm urdhri i dytë, domethënë ku është ngjashëm të parën, është të duash të afërmin tënd sikur veten tënde. Karakteristika bazë në jetën tonë është se këdon. Atë që don, aty mundesh të shërbesh, mundesh të punosh për të, mundesh të flijohesh për të. Dhe nëse don personin e duhur, atëherë ke për të patur bekimin në jetë. Gjendjet e duhura, nëse i don, atëherë do të shfaqësohesh edhe përpara Perëndis. Fatkeqësisht, dhe është shembull Dema, shembull për keq. Dema, i cili në letrën drejtuar Filimonit pak përpara shkruan për te, përshëndet, ju përshëndesin Dema dhe Luka, bashkëpunëtorët e mi, pra ishte bashkëpunëtor i apostullit Paul Dema. Punonte për Zotin edhe Dema, por diçka ndryshoi në zemrën e tij dhe ekzistojnë dy lloj dashurie. Dua këtë dhe pa pritur dua edhe diçka tjetër. Nëse e don botën dhe vjen Perëndia, ndryshon zemrën tënde dhe don Perëndin dhe lën botën, atëherë do të jesh në një bekim. Por nëse e don Krishtin dhe jetën në Krishtin dhe pa pritur, sikurse djali plankprishës, ku të dëshirosh vendin e largët dhe të duash botën, atëherë do të braktisësh Krishtin, sepse nuk mundet njeriu të shërbejë dy zotërive. Ose njërin do ta doj botën, pra, dhe tjetrin do ta urrej, pra të urrej Krishtin, ose njërin do ta doj, të doj Krishtin, pra, dhe të përçmoj botën. Që të dyja së bashku nuk bëhen. Sa rëndësishme është që të njohë rrugën e jetës time dhe të di se këdua. Perëndia, vëllezër dhe motra të dashur, thot dhe është shkruajtur: dashuria e Perëndis atë është dhënë në zemrat tona nëpërmjet frymës të shenjtë. I gjithë sekreti i jetës tonë mvaret se kë don. Nuk mund të duash edhe Krishtin edhe botën. Nuk mund të duash edhe Krishtin edhe mamonin. Ose Krishtin ose mamonin. Fatkeqësisht për Demën, diçka ndodhi. Nga dikund u skandalizua, dikush diçka e tërhoqi, dikush e mashtroi dhe pa pritur dha një interes të madh për te, për botën, pra, dhe kështu braktisi Krishtin. Por Crescenzi në Galati, Titi në Dalmaci, për këto të dy në vepër të Perëndis dhe jo në botë. Dhe kur Pali shikon bashkëpunëtor të tit të shkojnë për në botë, mërzitet. Nuk ka mërzime të madhe. E dini pse? Sepse ka një dashuri atërore. Është sikur se të shohë një baba ose një nën fëmijën e tij duke ikur. Tjetër të ikë duke vajtur në botë dhe tjetër të shkoj duke vajtur në veprën e Perëndis. Në veprën e Perëndis gëzohet, lutet për te, dhe lavdërohet Perëndia. Veçanërisht Markun. Marku ishte nip i Pietrit, i cili shkoj në udhëtimin e parë apostolik të apostullit Paul me Barnabën, por i vogël i ri atëherë i braktisi. Dhe kur u nisën për në udhëtimin e dytë apostolik, Barnaba donte përsëri Markun, Pali nuk i besonte më. Jo se nuk e donte, por nuk i besonte akoma.
dhe është logjike dhe mundësisht është më e mira, së pari të mos besoj vetes time, të mos jem i sigur për veten time, të mos i besoj asë një njëriut, të vetmit njëri që mund t'i besoj dhe mund t'i besojmë me siguri është Jezu Krishti Zoti. Të gjithë i duam që t'i shërbejmë, nuk i besojmë asë kërkujt, veçanarisht nuk i besojmë vetës tonë. Për këtë arsye, ç'është e nevojshme për ne? Për ne është e nevojshme që të na udhëzojë fryma e shenjtë, zëri i Perëndisë. Është shumë e rëndësishme, vëllezër dhe motra të dashur, që të diskutosh me Krishtin, të dëgjosh zërin e tij dhe të dëgjoj zërin tënd. Dhe këtë do ta mësosh në studim të fjalës të Zotit, por dhe me lutje. Aty do t'i afrohesh Perëndisë. Dhe urdhri i Perëndisë është: afrohuni tek unë dhe unë do t'ju afrohem juvet. Por që të më afroheni mua, duhet që ta kundërshtoni djallin, që të ikë. Sepse ekziston bota frymërore me të vërtet e atit dhe e birit dhe frymës të shenjtë, por ekziston edhe bota tjetër frymërore ku ka princ dhe perëndi djallin dhe satanin. Dhe kaq e lehtë është një njerëj që të mashtrohet. Përse vallë? Sepse gjithmonë zemra e njeriu na siguron fjala e Perëndis për të, duke na thënë se është rrathare dhe shumë e pabesë. Për këtë arsye, zemrën tonë duhet që ta ruajmë gjithmonë. Biri im thotë, fjala e Perëndis, ruaj e zemrën tënde, sepse nga kjo vinë gjithçka që bëhet në jetën tënde. Dhe si mund ta ruaj zemrën time? Vall, kë don zemra jote? Kë dëshiron? Kush është Zoti i saj praj zemrës dhe Perëndia i saj? Kujt i bindet? Kë lavdëron? Dhe nga që është rrathare dhe shumë e pabes, shpesh herë prishet. Por Perëndia, Zoti jon, na thot: lum ato që kanë zemrën e pastër, sepse ato kanë për të parë fytyrën e Perëndisë. Duke vazhduar, flet për Titikun, që Pali e dërgoi për veprën e Perëndis në Efes, dhe në fund i kërkon Timoteut që t'i sjellë palton e tij, mantelin, siç thotë fjala e Perëndis, por dhe duke ardhur, të lutem, sill edhe librat dhe pergamentet ose membranat e tyre. Kjo tregon jetën e Palit. Membranat ishin ato që shkruanin, librat ishin ato që i kishin vënë mbushur ato libra, dhe apostulli Pali interesohej që të shkruaj fjalën e Perëndis dhe të studioj. Dhe ne të njëjtën gjë do të bëjmë, të shkruajmë me jetën tonë atë që dëshirojmë dhe që duam. Sepse gjithë secili nga ne shkruan historinë e tij. Të gjithë kemi shkruar historinë tonë. Dhe dikur do ta lexojmë historinë tonë, sepse Perëndia shkruan libër kujtimit. Nuk është vetëm të shkruajmë, por është edhe të studiojmë. Nuk është vetëm të studiojmë, por është edhe të shkruajmë. Çfarë do të thotë të shkruaj? Do të thotë të bëj. Eci plotësisht në vullnetin e Perëndis, as majtas, as djathas, por plotësisht, jo si i pamençur, por i mençur, veçanarisht në këto ditët e fundit ku ditët janë mashtruese, të liga. Dhe fjala Perëndis shkruan ato ku përfundimisht përzgjedh, ku në fund vendos. Njeriu preket sepse njeriu është Trinitet, sikur se Perëndia. Perëndia është Perëndia At, Biri dhe Fryma e Shenjtë, një i dhe i pandar. Por njeriu që i ngjan Perëndin është përsëri Trinitet, trup, shpirt dhe frymë. Por preket nga dëshirat e mishit, çfarë më pëlqen, nga dëshirat e zemrës, se çfarë dua, por edhe nga krenaria e jetës, se çfarë mendoj të bëj.
Nëse njeriu ecën me këto tre karakteristika që e përcaktojnë si trinitet, atëherë është e sigurt se ka për të larguar nga Perëndia e gjallë. Për këtë arsye ka nevojë që të studioj, që të mësoj dhe të njoh nga vet provoja, por edhe nga studimi të njoh vullnetin e Perëndisë që është i mirë dhe i pëlqyer dhe ta zgjedh në jetën e tij. Dhe e dyta, të lutet. Dhe lutja nuk është që ti kërkoj Zotit, dhe kjo është që të kërkojmë tek Zoti, por lutja është më tepër që të bashkëbisedoj me Perëndin. Nuk është ti them Perëndis se çfarë duhet të bëj për mua, por është të më thotë Perëndia se çfarë duhet të bëj unë për te. Më kujtohet një provoj personale që kisha, që shënoi jetën time. Një darkë në tretë të natës përpara disa vitesh, punoj atëherë, nuk isha pensionist. U qova natën nga ora 3 natës dhe lutesha. Dhe ndërsa lutesha dhe me merte dhe gjumi, nuk kisha fjetur, del largohet nga përpara mejet, isha në divan dhe pash Jezu Krishtin që më tregoi trupin tim. Dhe i thash, ç'është kjo? Më pyeti ai, ç'është kjo? Më tha, i thash trupi im. Dhe më tha, kush banon? Jo, më thot, nuk është trupi yt, por është traketi në të cilin ti bën udhtimin e jetës tënde. Mendova dhe thash, me të vërtetë o Zot, në këtë trup linda, nga ky trup kam për të ikur. Gjithë udhtimi i jetës time do të jetë nëpërmjet këtij trupi. Nuk e ndryshoj dot. Dhe me këtë erdha dhe me këtë do të hiki. Dhe ndërsa mendoja dhe thoja, e saktë është ajo që thot. Vazhdon dhe me pyet përsëri dhe me thot, kush banon në atë traket ose në këtë trup? Mendova përsëri dhe pak dhe thash, unë, i thash. Vazhdoj dhe thash, dhe ti o Zot, dhe me gëzimi them, unë dhe ti o Zot banoj në këtë traket. Me thot, mirë. Por, dhe me pyet përsëri, kush e qeveris këtë traket? Dhe vazhdon. Dhe me thot, ti dhe kur nuk ja arrin kërkon ndihmë nga unë, që të shkosh mirë? Po, thash, po, Zot, i thash, gabim, o Zot, më fal. Dhe vazhdon dhe më thot, apo e qeveris ti dhe më jep urdhra se çfarë të bëj. Dhe thash, kështu bëj, o Zot. Dhe kur dikush i lutet Perëndisë t'i jap diçka, ku Perëndia edhe nuk don t'a jap, e urdhëron Perëndin. Dhe humba ula poshtë shumë i mërzitur. Dhe them, o Zot, kështu është si që thua ti. Dhe vazhdon dhe thot, apo unë, dhe ti më bindesh. Atëherë qova kokën time lartë duke qarë. Dhe i them, o Zot, kështu dua, më ndihmo, Zot, se si t'ja arri. Dhe duke ikur Zoti, thirri duke më thënë, të ma kërkosh, më thirri. Kjo është ajo që kërkon Perëndia. Nuk don Perëndia që ti themi çfarë të bëjnë në jetën tonë. Perëndia don që ta pyesim se çfarë të bëjë ai në jetën tonë dhe çfarë të bëjmë ne për lavdinë e emrit të tij. Kjo është lutja, kjo është studimi. Studiojmë fjalën e Perëndisë që të njohim drejtsinë e Perëndisë dhe lutemi që të na jap urdhra, që të na jap zbulesa, të na shfaqet, të na këshillojë. Perëndia të na ndihmojë, vëllezër dhe motra të dashur, këto ditët e fundit ku gjërat, sikurse i shikoni të gjithë ju, bëhen gjithnjë dhe më të vështira dhe misteri i pavësisë është në veprim. Vepron. Tani përparon në një kërkesë akoma më të vështirë. Aleksandri Rremtari më bëri shumë të këqija. Zoti ta shpagoft sipas veprave të tij. Rujo dhe ti prej ti sepse ka qenë kundërshtari madhi fjalëve të mia. Tjetër persone, ku i cili edhe ky ishte bashkëpunëtor
i apostolit Pal, bashkëpunëtor me Palin. Dhe tani dëshmon në letrën e tij të fundit se i kishte bërë shumë të keqia. Dhe mundësisht në letrën e parë drejtuar Timoteut shkruan dhe i thotë nga i cili është Imeni dhe Aleksandri, të cilët u larguan nga besimi sepse e lanë besimin dhe ndërgjegjen e pastër. Kur njeriu të humbas besimin e tij dhe ndërgjegjen e tyre të pastër, ç'është ndërgjegja? Ndërgjegja është zëri i Perëndisë që është brenda nesh. Është ajo dhuratë e bukur që ka dhënë Perëndia, që ta drejtoj njeriu kur nuk e di se çfarë të bëjë dhe kur nuk e ka fjalën e Perëndisë, të ketë zërin e Perëndisë në ndërgjegjen e tij. Të gjitha mëkatet tona, të cilët kanë hyrë njëri mbi tjetrin këtë mëkat dhe ka prishur ndërgjegjen tonë, por me anë të rilindjes vjen gjaku i Jezu Krishtit dhe na pastron nga çdo mëkat, dhe trup dhe shpirt dhe frymë dhe ndërgjegje. Dhe atëherë Krishteri nga i moment bëhet që të ecë me ndërgjegje të pastër. Por nëse humb ndërgjegjen e pastër, atëherë është e sigurt se do të largohet nga besimi. Çfarë do të thotë ndërgjegje e pastër, kur nuk do ta humbim? Kur të bëjmë diçka që është kundër fjalës së Perëndisë, Perëndia do në atë moment që ne të pendohemi, të kthehemi dhe të kërkojmë gjakun e Krishtit dhe të pastrojmë ndërgjegjen tonë. Por kur të ecim dhe mbi njërin mëkat të shtohet mëkati i tjetrit dhe pas tjetrit të shtohet edhe tjetri, atëherë ndërgjegja jonë e pastër vazhdon dhe infektohet. Sepse u mbush nga mëkatet, jo të vjetrat, por të tanishmet. Atëherë i Krishteri largohet nga besimi. Dhe nëse nuk arrin të pendohet, bëhet armik i Perëndisë dhe armik i kishës së Perëndisë dhe armik i fjalës të Perëndisë dhe i veprës të Perëndisë, sikur se u bë Aleksandri Rremtari që bëri shumë të keqia. Cila ishte karakteristika këtij njeriu që arriti në këtë pikë apostulli Paul që të thojë se ka bërë shumë të keqia sepse ka qenë kundërshtar i fjalëve tona, kundërshtar i madh i fjalëve të tona, pra kundërshtar i madh i fjalës të Perëndisë që predikon Pali. Dhe kur njeriu kundërshton, atëherë ai njeriu është i rrezikshëm. Kujtoni pak dhjatën e vjetër Koreun që kundërshtoi Mojsiun. Por mund të kuptoj kollaj gjithë secili nga ne se cili është i rrezikshëm në jetën e tij. Në një familje, në qoftë se një fëmijë kundërshton fjalën e babait apo të nënës, brenda në një çift, kur gruaja kundërshton fjalën e burrit të saj, ose kur burri kundërshton gjithnjë fjalën që i thot gruaja, në kishë, kur dikush kundërshton fjalën e Perëndisë, kjo gjë shtohet. Ai njeri, përveç se është larguar nga besimi tani më, është edhe i rrezikshëm dhe që bën shumë dëm. Për këtë arsye apostulli Paul thot: "Dhe ti ruaju nga ai." E urdhëron Timoteun. Një gjë pra duhet të ruhemi, të ruajmë shpirtin ton, të ruajmë familjen ton, të ruajmë jetën ton, të ruajmë kishën ton. Është një karakteristikë e domosdoshme e njeriut që një se çfarë duhet të bëj. Ku ka dallim, jo që pa atë që ka rënë për dhe i afrohet. Jo të dobtin në besim, por atë të rëndësish, të rrezikshmin në një familje apo në një kishë është kundërshtimi i dukshëm apo i fshehtë, kundërshtim i fjalës së Perëndisë. Shumë të këqija me ka bërë derisa i kundërshton fjalët e mia. Dhe ti Timote ruaju prej atij, dhe ne na thot fjala Perëndisë të ruhemi, të ruajmë familjen tonë, të ruajmë jetën tonë, të ruajmë kishën, paqen tonë nga njerëz të cilët kundërshtojnë në fjalën e Perëndisë. Të rrezikshëm. Dhe jo vetëm të rrezikshëm, por edhe shkatërrues. Çfarë don Perëndia?
Mësoni nga unë se jam i butë dhe i përullur në zemër. Një njeri që është mësuar nga Krishti të jetë i butë në zemër në ti nuk këndrështon kur. Qëfar do të thotë të këndrështoj? Këndrështoj do të thotë se mendoj se kam gjithmonë të drejtë. Karakteristika kryesora është krenaria. Dhe njeriu krenar, vëllezër dhe motrat e dashur, është armik i Perëndisë. Që të kuptoj nëse jam, jo se kush tjetër është, por nëse jam krenar, ka karakteristika në fjallën e Perëndisë që na japin të kuptojnë nëse kam hyrë në atë ambient të krenarisë, pra ku së pari njeriu kryelart ose krenar mendon se është më i madh ose më i mirë se të tjerët. Fjala Perëndisë na thot se do të shohim të tjerët më të mirë dhe më të mëdhenj nga ne. Dhe kur mendoj se ju jeni më të vegjël nga unë, atëherë jam i sigurt se jam larguar nga besimi, por edhe jam armik i Perëndisë. E dyta është se çfarë do të mirë që të ketë, e shfaq, e zbulon, e shikon sa i rëndësishëm jam, sa frymëror jam, dhe nëse diçka që se ka bërë mirë, e mbulon, kurse njeriu i bekuar është ai që mburret në dobësitë e tija. Dhe fsheh të mirat me logjikën se të gjitha të mirat që kemi nga lart vijnë nga ati dritavet. Nuk kemi asgjë të mirë që ta kemi dhe atë që kemi të mirë Zoti na e ka dhënë. Çfarë do të qoftë ajo? Nuk i bindet as kërkujt. Është i pabindshëm plotësisht. Bën çfarë të doj, çfarë t'i pëlqej dhe sikur ta mendoj ai. Kërkon me këmbgulje, kërkon dhe duke e gërsuar shpeshherë gjërat të cilat nuk i përkasin atij, pra nuk janë të tijat, por i don për veten e tij. Zëmërohet, vetën nga krenaria vjen zëmërimi. Zëmërohet kur dështon në diçka ose kur nuk ja arrin sikur se ai mendonte. I kanë faj të gjithë të tjerët, vetën ai është i pa faj. Ti je fajtor, tjetri është fajtor. Dhe mundësisht, si pas moshës frumërore, shtohet deri sa të vi dhe t'i ketë faj edhe bari ju i kishës dhe në fund t'i ketë faj edhe vetë Krishti. Dhe përfundimisht, gjithë njëri krye lartë, mbura vetës, është birë i djallit. Është shumë rëndësishme, vëllezër dhe motrat e dashur, që të bëjmë check-up në trupin tonë që të shohim se në çfarë gjendjet jemi. Por është më mirë të analizojmë jetën tonë se mos bijem vallë në atë gjendje tragjike të krenarisë. Nga aty dhe tutje, kthim nuk ka. Zoti të na ruaj. E çmuar në sytë e Perëndisë, i çmuar në sytë e Perëndisë është njeriu i cili ka një frym të qetë dhe një zemër të butë. E them përsëri, në punën tënde të jesh i qetë dhe i butë. Në familjen tënde, një zemër dhe një frymë të butë. Në rrugë, në makinën tënde, atëherë je i çmueshëm në sytë e Perëndisë. Tani, duke vazhduar, apostulli Paul flet për dëshminë e tij. Ishte në burg, i akuzuar. Në mbrojtjen time të parë, as kush në gjyqë që isha nuk që me mua. Ma është e mundur të të braktisim të gjithë? Sigurisht. Perëndia e lejon të të braktisim të gjithë. Përse valë që të të bekoj Perëndia? Sepse atëherë ke për të njohur se i vetmi që do të jetë gjithmonë me ty është Krishti. E dini se sa serioze është kjo. Dhe kështu pushon së shpresuari tek njerëzit. Ja dëgjoni pak. Ke apostullin Paul, jo ty dhe mua, por apostullin Paul. Në mbrojtën time të parë në gjyq, askush nuk që me mua për të gjithë më lanë. Por Zoti më ndenjë pranë, më dha fuqi, dhe me anën time predikimi i ungjillit u bë. Pra u bë vullneti i Perëndisë të predikoj ungjillin akoma edhe tek proteriumi, tek ambienti i vetë Qezarit. Kur të ndjesh vetmin, të gëzohesh, të lavderosh Perëndin,
sepse në vetmin tënde ka për të të vizituar Perëndia dhe ka për të shfaqur dashuria e tij, hiri i tij, mëshira e tij, forca e tij. Dhe do të shfaqet vepra që të ka përgatitur Perëndia për të bërë. Për këtë arsye, të dashur vëllezër dhe motra, të mos mërzitemi në qoftë se një moment ndjehemi të vetëm. Në atë moment që ndihesh i vetëm, të lavdërosh Perëndin dhe t'ju them vetë diçka. I Krishteri është gjithmonë vetëm. Gjithmonë. Gjithmonë është vetëm. Në të gjitha gjendjet, u rilinde, vetëm u rilinde. U pakëzove me frymën e shenjt, vetëm ishe, me Zotin ishe. Në vdekje, vetëm do të jesh, me Zotin përsëri. Në jetë, vetëm do të jesh, me Zotin. Është e rëndësishme që të kuptoj se kur të jem vetëm, përgatitet Krishti të më bekojë shumë. Përgatitet Krishti të lavdërohet në jetën time. Dhe ai më ruajti kur isha vetëm nga goja e Luanit, që është djalli dhe Satani. Vetëm Krishti mund të të ruaj nga goja e djallit, nga kthetrat e djallit, nga këshillat e tija, nga planet e djallit, sepse këshilla dhe mundohet vetëm të keqe të bëj djalli. Vetëm Krishti mund të të çliroj dhe të të dhuroj jetë të përjetshme, por dhe diçka tjetër. Dhe do të më çliroj nga çdo vepër dhe të më shpëtoj për në mbretërinë qiellore të tij, të cilit i përket lavdia në shekuj të shekujve. Tani ekziston edhe liria që dhuron Perëndia tek gjithë secili nga ne. Ma a është e mundur, kam vepra të mira unë, ku në shumë jemi fajtor. Vëllezër dhe motra të dashur, edhe nëse marr pak minuta më tepër, du të shoh pak se cilat janë veprat e mira që ka përcaktuar Perëndia. E para, ke forcë të vogël. Kur njeriu ka forcë të vogël, kjo është një vepër e mirë e Zotit në te. Kur jam i dobët, thot apostulli Paul, atëherë jam i fortë. Kur dobësia ime bëhet e plot, atëherë forca e Krishtit në jetën time është e plot. Pra të veprën e parë të mirë që kam që ma dhuron Perëndia është dobësia ime. Dhe sikur se thamë, i dobët nuk është ai njeri i cili është në dobësinë e tij, por është ai njeri i cili e din se çfarëdo që të jetë forca e tij është i pa forcë. Pa mua, thot Zoti, nuk mund të bëni asgjë. Dy gjëra janë ato që përcaktojnë bekimin njeriu në bekuar. Nuk mundem, nuk di, vetëm ti o Zot mundesh dhe din. Më ndihmo o Zot. Kurse në momentin që thot njeriu se di, atëherë bën gabim. Nga momenti që thot njeriu se mundet, atëherë lëmshi bën të gjitha. Përse? Sepse është njeri. Por kur shpreh me ditorit të plot të tin, dobësinë e plot të tin, duke thënë o Zot, nuk di. Ti din o Zot, më ndihmo. Duke thënë o Zot, nuk mundem. Ti mundesh o Zot ta bësh në mua. Atëherë vjen Perëndia dhe thot, ke forcë të vogël. Por në dobësin të ende, e ruajt e fjallën time dhe nuk e mohove emrin tim, për para tejet do të vendos një port të hapur ku askërkush nuk mund të mbyllë. E hapur rruga, e bekuar rruga për ty, e përjetshme rruga, kur të rrefesh me një huri të plot, pavarësisht në çfarë gjendjet, ku nga ana njerëzore je ose dukesh se je. Nëse dëshmon dobësin tënde të plot, nuk din, nuk mundesh, dhe kjo është e vërteta. Atëherë Krishti të thot dhe na thot, ki kujdes tani të ruash fjalën time. Jo me forcën tënde, se nuk ke forcë. Jo si pas fuqis, as si pas forcës, por si pas frymës time të shenjt, thot Zoti i plotfuqishëm. Me forcën pra të frymës të shenjt, ruaj e fjalën time. Dhe ki kujdes me forcën e frymës të shenjtë, mos e mohoj emrin tim. Atëherë vazhdon dhe hapet jeta e bekuar tek njeriu.
jeta e plot, e bekuar e njeriu të Perëndis, sepse Krishti ka vendosur portën e ti të hapur, në mënyrë që të gjitha portat që janë të pavlera, nuk janë të hapra, por janë të mbyllur, e kanë mbyllur Krishti dhe askërkush nuk mund t'i hap. Dhe një portë, portën e ti të bekuar, porta e bekimit është e hapur dhe të thot kalo, kalo dhe mos ki frik, vetëm beso, unë jam me ty. Do të më ruaj nga çdo vepër e keqe. Do më thënë, asë nuk du të them se mundem ose di, asë nuk du të kem frik, asë djalin dhe asë satanin, por këtë do të dëshmoj dhe rëfej Jezu Krishtin dhe këtë të kryqëzuar. Dhe atëherë vazhdon bekimi i Perëndis për mirëmbajtjen e jetës. Ja, unë do t'i bëjt të gjitha ato nga sinagoga e satanit, ku thojnë për vetën e tyre se janë judejnë për gënjejnë, unë ato kam për t'i bërë që të vinë pranë tejet, për para tejet të lavderojnë Perëndin dhe të dëshmojnë se unë Zotit të kam dashur. Cila është vepra mashtruese? Ki kujdes tani, mos u kreno, mos u mburr. Mos thuaj se unë i shpëtova, unë i sola. Ki kujdes mos të thuash se sa i bekuar që jam. Ka për të të ruajtur Krishti nga vepra e mashtruesit, nga vepra e krenarisë. Dhe atëherë do të ruash edhe fjalën e durimit të Zotit. Dhe sigurisht është e shkruar se nuk vonon Zoti që të vijë, por pret që të shpëtohen të gjithë njerëzit. Bëj durim. Bëj durim në fjalët e egra që dëgjon, të vështira. Bëj durim në kundërshtimin. Ato që i ka pra njohur Perëndia ka për t'i shpëtuar dhe do t'i sjell. Por ti mos u bëj penges që të sjell Krishti ato që ti mendon se nuk do të shpëtohen. Shembulli që kryesor që shpëtoi Krishti është pali, për ndjekës, blasfemues. Ku ta duan nxënësit palin? Por ja që nuk e akuzuan, nuk kundërshtuan nxënësit, pra dishepujt e Krishtit. Dhe Zoti e shpëtoi dhe e bëri apostull të Jezu Krishtit. Mos gjiko si pas paraqitjes, më mirë gjiko si pas besimit, se Jezu Krishti shpëton mëkataret. Tha pali ku nga të paret mëkatar jam unë. Shpëton mëkatar, shpëton. Dhe kudo që ka tepruar mëkati, aty aq më tepër ka tepruar hiri i Perëndis. Për këtë arsye, mos e humb shpresën, lutu, prit. Mos e humb durimin tënd. Kjo është vepër e ligë të humbësh durimin. Zoti ka për të të çliruar nga kjo vepër. Ja, unë vi shpejt, mbaje atë që ke, që të mos marrë do kush kërorën tënde, pra bekimin që të dha Perëndia, ruaje. Gje shumë me vlerë. Familjen që të dha Perëndia, ruaje, shumë e çmueshme. Vepën që të dha Perëndia, kishën, ruaje është gjë e mirë dhe e çmueshme, por së pari ruaj fjalën e Perëndis dhe dhomzën tënde të lutje. Këto janë gjërat më të mira dhe të çmueshme. Fjala e Perëndis është alfa dhe omega. Është forca e Krishtit që shpëton çdo që e beson. Dhe dhomzën e lutjes, aty është vendi yt që të takosh Zotin tënd. Është vendi që rrëfehesh përpara Zotit tënd. Është aty ku shkarkon ngarkesat tuaja tek Krishti dhe nëse do t'ja shkarkosh barret e tua Krishtit, Krishti do t'të jap forcën e tij. Mbaje atë që ke. Dhe këtu brenda kemi vëllezër dhe motra, kemi fjalën e Perëndis, kemi frymën e shenjtë, kemi dashurinë e vëllezërve, kemi Jezu Krishtin. Të gjitha i kemi këtu. Mbaj këto që ke, mos të marr askërkush kurorën tënde. Dhe në fund, kush do të fitojë? Do të bëjën shtyl në tempullin e Perëndistim dhe nuk do të dalë kur jashtë. Pra, jeta jonë është një luft. Lufta jonë nuk është kundër mishit dhe gjakut, por është kundër frymrave të liga që janë në qiej. Për këtë arsye të jemi gjithmonë të veshur me armatimin e Perëndis dhe Perëndia do të na ruaj. Dhe në luftën tonë personale. Perëndia, pra kur të jesh vetëm, është me ty. Perëndia, kur të jesh vetëm, ka për të të çliruar nga çdo vepër
dinake dhe do të të ruaj për jetën e përjetshme dhe për mbretërin e qiellit. Për këtë arsye, vëllezër dhe motra, le të gëzohemi, le të kemi kënaqësi, sepse kur nuk je vetëm, por do të jetë Zoti me ty nëse thërret emrin e ti të shenjtë. Amen, vëllezër dhe motra. Përshëndetni, tani përshëndetja e apostolit Paul. Përshëndetni vëllezrit e mi, thot apostolli Paul tek Timoteu. Priskilën, Akilën, ju kujtohet një familje shumë e mirë e krishterë, që bënin të njëjtën punë me Paulin, që bënin qadra, pra. Onesiforin mundohu të vish shpejt, dhe karakteristika e fundit e Paulit për Timoteun është se don që të vijë Timoteu së shpejti pranë tij, të arrijë, sepse dhe pak dhe ikën. Jo që t'i bëjnë shoqëri, por që të luten së bashku, që t'i japë dhuntit Krishti Timoteut me anë të lutjes të apostollit Paul. Nuk e don të vijë pranë tij që të ndihmoj Paulin, por don që të vijë pranë tij që të ndihmoj Pali Timoteun. Çfarë prend nga vëllajët? Të të ndihmoj? Nuk është i pa drejt Perëndia të harroj mundin tënd dhe veprën tënde, sikur si ti i shërbeve dhe i u shërben dhe vazhdon të i shërbesh të shejtnorvet. Si shohim pra vëllezër dhe motrat ton, duke pritur ndihmë prej tyre, apo të jemi gati që t'ju shërbejmë për lavdin e Perëndis atë?